Vjen keq që kohën e fundit bëhet gjithçka për klikime. Çka e bën një gazetari jo të mirë sipas teje? Tu qenë që jenë të ra non-stop edhe... Vjen keq që kohën e fundit bëhet gjithçka për klikime dhe bëhet gjithçka për views dhe bëhet gjithçka me dhezë në rrjetet sociale. Mm-hmm. Nuk dhezë në rrjetet sociale nëse e kalzon një histori një djalit që kam rri shumë me u bo mjek, nuk kemë marrë shumë klikime. Mm-hmm. Kemë marrë klikime nëse ti janë zerë një plakot, një fjali, që mund kanë lëmë vetë ose një pjesë në ndishme edhe me kapë me shfridzu me qitë në rrjetet sociale. Mm-hmm. Nuk muj me bo që ata, këm e bo kërë, që ata ku në fundit edhe jam ik pak prej bashkëbisedimeve me voksa në shesh në qytete, mm-hmm. për shkak që sen mësë me thonë qytetari, fjallë të ndryshojshin edhe u këthejke një bulizëm që i bejke njerëz më një keqë. Mm-hmm. Nuk është gazaria me bo dikën më një oltë, më bo më një oltë në qëqni, me bo hajgare tani në shkollë, me bo hajgare në punë, e tani mësë me pasi drejtë në asmenimin tënë me u tutë, nëse të ndodhë diçka me thonë se këta gazetarët, se zakonisht më shkruin njerëz në përkomente, e një botë rrezikshëm, e një botë rrezikshëm, mm-hmm. si jena na për me konë të rrezikshëm të ju, na jena me ju ndihmu për diçka që ju s'keni mund me që dherim fënd. Që të pjesë kësha dasht me e shduk që mësë më u shfridzu karakteret për vjusa dhe për shikime në YouTube asë në Facebook asë kërkon. Kërkon heqë. A me ndonë që vlerësot mjaftushëm gazetaria në Kosovë, që është shëte? A ka nëj lajmë specifik për mende historinë që të pëlqen? Po a ka nëj lajmë që ty nuk ta përbalon me shrujt për ta? Thjeshtë bo shumë emocionale, ose nuk të pëlqen heq, ose për cilin lajmë nështë ta s'kishë shkrujt asë njëherë? Loj të lajmet. Ose nështë ta që se ke provu, nështë ta munësh, po s'ka ra. Që bëna emocionale. Së përdi, unë e këmë thonë që së mëj për shambull nëse shkoj me bë një historia, ku më fletë dikush për një masakër që i ka ndodhë dhe më të regën që shja ka në vra familjen, krejtë, mm-hmm. po kër e këmë realizu që ata, dhe më thonë, mu mëshën sytë me lëtë, po nga ona tjetër isha si e pime. Nuk nisha kush gjënë, ashta që e kisha kuptu, dhe me thonë që jenë para kamerës edhe dhëtë me mojtë gazetari atë qëndrimin e vetë. Rrisha, dhe me thonë, pa emocione, pa pik gjaku që dojnë. Mm-hmm. Në ashta që tu ishin konë në gjarët e luftës, për shambull, ishin konë matë fështira pak mu përbal me tu, për shambull nëse dhe gjënë të rëfimin e një personi që ka qenë i dhunum seksualisht gjatë luftës, ti nuk i qare, me thonë ashtu që pa u prek emocionalisht. E mendoj që kjo kishme qenë pjesa ma e fështirë. Varet, se unë e shoqë që në gazetaria në Kosovë nuk është i jashtë. Mm-hmm. Ka shumë dalim, ka shumë dalim. Mune shme u bo gazetare edhe nëse se kë kry fakultetin në gazetarisë. Mm-hmm. Tani merë kone, kuptim të këndërt, gjithë shka tani shikohet prej anëve tjera, mm-hmm. me ka një gazetare është tani ma i fështirë që mund është me bo, se ti nuk je vesh gazetar që den me bo pytje, ti je një gazetar që ke mu bo bashk me të në historinë e ti, ti je një gazetar që ke mu munu në montaj me janë djerë matë miren, je një gazetar që ke mu munu me kamermanin me pamjet matë mira me amor, e ka me ta marë një surit 3-4 dit me realizu, që atë pjesë ata nuk e din shikus që na e shuajnë, ata mendojnë që na veqe marë një mikrofon, një kamerë, edhe kontenzojnë anë rrugë që atë mendojnë mja bu një të finalen. Po. Jo, ato fëtët që ti kalzohen me infuzion, andore, me kojo. Jo, ato nuk i shuajnë.